Ndeshja e Gjirosë 19 në vala Superligën e Kosovës në futbol mes dritës e Feronikeli të takoj mysafirëve fal një goli të shënuar nga Mark Milicaj në qastet e fundit. Në stadiumin e qytetit në Gjilan të parët që rezikuan ishin vendasit me Semir Zenelin i cili goditi branda zonës por nuk ja doli të shënoj. Në minutat në vazhdim u pa një loje hapur nga të dyja skuadrat dhe një atmosferë mjaft e mirë kur mungon të vetëm goli. Drita rrezikoi sërish me Semir Zenelin, por portieri në form Faton Maloku shpëtoi Niklin. Më pas ishte radha për djemtë të Overlanit. Mark Milicaj godet me të majtën nga distanca, por ishte portieri Artan Latifi ai që evitoi rrezikun. Edhe pjesa e dytë nisi me presionin dhe topat e gjatë të vendasve. Për parim Livoreka kishte rast të artë, i cili u gjend përballë me Faton Malokun. Por ky i fundit pret goditjen e tij. Feronikeli më pas tentoi me Bujar Shabanin, por Latifi ishte në vend. Shënoi minuta e 75 kur Feronikeli shënon me Mevlan Zekën. Goli i tij anulohet. Pak minuta më vonë Alban Shillova i vendasve hyn në zonë, mirë po Faton Maloku ndërhy në mënyrë të jashtëzakonshme, duke larguar topin në rivënje nga këndi. Deri në fund të dy skuadra tentonin të afroheshin me portën, por pa ja dalur. Shënoi minuta e 89 kur Mark Milicaj godet dhe mposht portierin Latifi. Merit për këtë gol, kishte edhe Gëzim Gashi i dritës, i cili e devijoi topin. Me golin e Milicajt, Feronikeli merr 3 pikë të rëndësishme në Gjilan, dhe ndodhet në pozitën e tretë me pikë të barabarta me Prishtinën që ndodhet e dyta. Derisa Drita vazhdon luftën për të ikur zonës së rrezikshme. Pas ndeshjes, Afrim Toverlani ishte i kënaqur me lojën që treguan djelmoshat e tij. Ka qenë e vështirë, kanë qenë pikët e domosdoshme për Dritën ti kë rrezikut dhe për ne mesim ngarë për titull. Mendoj që përgatitja fizike vendosi dhe kishim fat kur ndy raste futbollistë e Dritës nuk e qellun portën pas gabimit kur unë nal Lulzim Doshljaku. Megjithatë, mendoj që jemi dëmtu për një penalti, ndërsa golli që na është anulu, nuk jemi sigurt nëse topi e ka kalu me gjithë perimetrin vjen fundore. Ka ndiku se ka qenë ma fëtir të menazgjo dhe qarkullo topi, futbol të cilin e preferojmë dhe e bëjmë në jetë Feroniklit. E kom ditë që Drita do të insistoj në topat gjatë, thellësi dhe ta shfrytëzojnë do një gabim të mbrojtjes tonë. Mendoj që përveç dy herash në ato momente kur gabum në pjesën e dytë, se për këtë lojës, në përmjet lojës nuk kanë mundur të në rrezikojnë asnjëherë. Ismet Munishi tha se Drita vazhdon luftën për të ikur fundit, derisa pati ankesa në referim. Normalisht që na dëmton mirë, po na vazhdojmë luftën. Ne isha i kënaqur sot me lojën e treguar, na psum këto në minutën e 90. Pini pa kujdesis, u dashkë me reagu ma mirë aty lejtarit që ishë afer. Mos me lonë lejtarin me manipulu me tëpë, se ishim gjithë fazën e mbrojtjes. Mirë po, duhet me punu tutje, duhet me vazhdu me luftu. Absolutisht, absolutisht, e ndekollu edhe shpresoj fuqishëm që mund t'ja dalim. Në referimi nuk du me komentu, pi vetë faktit që është denu kjo refer. Pikrish në ndeshën dhe i Feroniklit, pra përna bje neve me Feronikun, kjo nuk arasi, me pas kujdes. Dhe sot referej këtu si me kon vendimet kryesore, normalisht e shtyke ka pak ekipin. Na që sa mire me futbol, na mujna me dalu dhe me thonë që është mirë, që është kesë, që është referim real, që nuk pa ankomit e gjenë snuza, nuk pa ankomit e diso refer tjerë. Edhe shënuesi i golit të vetëm të takimit, Mark Milicaj, ishte i lumtur me golin dhe pikët e marra në Gjilan. Besoj që është mjaft e rëndësishëm në rrugën drejt titullit kampion, pasi që po të mos fitonim këto 3 pikë, po mos i merrnim 3 pikë, do të ta bënim një hap mbrapa. Besoj që kjo na mon lojë fuqishëm për titull kampion. Po fati nga njëherë do në kështu. Nga njëherë nuk shkon loja, por mjafton një gol edhe është e rëndësishme që ekipa të fitoj. Dikush shënoi dhe ekipa të fitoj. Në mesjavë, Feronikeli pret lapi në Recep Recepi në Drenas, derisa Drita është mysafire e Ferizajit.